kush është Perëndia? Në botë nuk ka njeri që nuk ka menduar kurrë se si universi dhe njerëzimi u bën. Ju mund të keni bërë pyetjen nëse Zoti ekziston më të vërtet. Kush është ai? Ku është ai? Dhe çfarë po bën ai? Ajo që është e qartë është se njeriu nuk mund ta bënte atë. Kështu që kush e krijoi botën dhe kush e kontrollon? Nëse shikoni gjuhën me vibruar, do të kuptoni se dikush ka kaluar. Ju mund ta dini nëse ishte një kofsh apo një njeri, një fëmijë apo i rritur. Kështu, ne mund të dim se ekziston Zoti i madh dhe i urtë përmes gjërave që ne rrethojnë. Askush nuk e ka parë kurrë Zotin, sepse Zoti është frymë. Pra, përmes universit dhe natyrës së krijuar nga Zoti, ne mund ta njohim shëndrinë dhe fuqinë e Zotit. Jo vetëm kaq, ai zbuloi veten përmes Biblës. Nuk kemi nevojë që të shkojmë veçanërisht larg për ta njohur Zotin, duke vëzhguar veten dhe rrethinë tuaj. Ju mund të kuptoni se si u krijua bota. Tingulli i zogjve që zhurmojnë në mëngjes, dielli i ngrihe shkëlqyeshëm mbi det, ditën dhe natën që Zoti i bëri. Është e pashmangshme të manitesh dhe të shohësh të gjithë harmoninë e mrekullueshme në këtë botë. Përmes këtyre gjërave, ne mund të shohim madhështinë, urtësinë dhe të shohim e Zotit. Kush është ky Zot kaq i madh dhe i gjithfuqishëm?